Një nisë më kjo e mbështetur nga Lviz Albania dhe Agjencia Zyceriane për Zhvillim. Prej 4 muajsh ka nisur projekti madhor për sa i përket furnizimit me ujë në lagjet më problematike të Vlorës, të cilat prej vitesh vuajnë këtë fenomen. Një pjesë e konsiderueshme e lagjeve si Partizani, Karabash, Babice Vogël dhe Babice Madhe do të furnizohen me ujë. Ky projekt është i përbërë nga dy depo të mëdha uji, njëra 300 kupshe, e cila ka përfunduar tashmë, dhe tjetra 200 kupshe e cila është drejt përfundimit. E ndërsa në lagjën Partizani, një prej lagjeve më të vjetra por edhe më problematike, sa i përket furnizimit me ujë, duket se ky fenomen do të marrë fund shumë shpejt. Për inxhinierin e kësaj firme, Pajtim Çobo, në këtë lagje ka përfunduar rrjeti kryesor, e ndërsa shumë shpejt pritet rrjeti shpërndarjes me ujë nëpër familje. Prej 4 muajsh ka nisur puna e projektit sa i përket furnizimit me ujë të disa prej lagjeve në të qytetit të Vlorës. Në çfarë pike jemi dhe cilat lagje përfshin? Po, ky projekt është një projekt madhor për sa i përket të qytetit të Vlorës. Do furnizoj me ujë një pjesë të konsumueshme të lagjes Partizani, Karabashin, këtu ku jemi ne, Babice Vogël, Babice Madhe. Është një projekt i ka mbaruar, po thuaj, depot e ujit në Kuzbaba, 300 metra kupshe, po mbaron kjo, ka dhe vetëm soletën këtu në Karabash, po mbaron linjat kryesore në 106 vjeqe për furnizimin e tyre, është vetëm rreti shpëndars për 5-6 muaj ky projekt mbaron. Pra, për 5-6 muaj përfundon? Si përfundon, dhe me këtë projekt mendoj që do zgjidhet përfundimisht, jo vetëm këto lagje, po Vlora, pjesa më e madhe, konsiderueshme, që flitet. Në fakt, unë dhe të fokusuash e pak edhe të lagja Partizani, ka qenë një prej lagjeve me më të vjetra. Madhe dhe më të vjetra. Më të vjetra dhe me... Qa po bëhet aktualisht aty? Aty ka vajtur rrjeti kryesor, pritet vetëm rrjeti shpërdarjes. Projekti madhor i furnizimit me ujë që ka nisur që prej 4 muajsh në Vlorë, sa i përket furnizimit me ujë në lagjet më problematike të qytetit të Vlorës, të cilat prej vitesh vuajnë këtë fenomen, pritet të mbarojë për një periudhë 6 mujore.